Gom, apoi le-am terminat numărul telefon. Shiri, mă secundă, de ce t-au ajuns la doi? Ce t-au ajuns la doi? Apoi de njere, nuk e diet, kur? Nuk e diet, nuk e diet, fati tjetër. Da, qaj një hal tjetër. Përshëndetje. Po, halë ju a i... Po, i lit e dren. Hajt. Shish mja bobe me bopore. Me boqka? Me bopore. Gom, ngo që drinë e kesh, se nuk ta qëtë kesh. Nuk po e di sa vjeçarje, por nuk ka lidhje. Hesh, nuk ka lidhje. Nuk e hap, lidhje. E hap një gjirollogari, jo bankare, po në TikTok. Do më thonë një account. E hap TikTokën. Edhe, ata dënë kështu për shambull me bona i sen ka kuzhina? Po. Me gatuna i sen. E qetë një kamirë që aty, e bën një sandwich, e qetë në TikTok. E të njesër më një bën apet qashtu, një 2-3 ditë me rendë, dhe sa të marrën vesh. Tani e bën ashtu të hangër, po, se në vicin ma se ke bën të hangër dhe po, dhe me shumë e shishme. Njesë që ashtu, se TikTok-u është e ardhëmja, definitivisht. E, jo më të që i tjera i ullu. E, po, që... Ama, mundo sa ma shumë me night live aty, po. Tati bën e sopë si punë. 12 orë në ditë, edhe ndaj i vesh. Këtë 3 orë njerë, 3 njerë, aty ne bën si... E bërë, bën... tash sa ki punë? Po, sa, tre si orë, lokal. Qashtu, 3 orë transmitim, 2 orë pushim. 3 orë transmitim, 2 orë pushim, live të i, beso, për një një muj... Kime nga i gjithë do pare bërsh? Po, qashtu, qashtu që ka përfitime për kësaj punë. Vesh mundohu me detektu talentin tëndë. Po, qka do që ta donë ty, vesh nëse janë TikTok qite. Shumë fajnë dirit. Po besoj që i qam halët. Po, po, ja kemi qa halën. Se zore ka. Jemi që me punu me ba pare, po është zore. Ashtë të vërtit. Ma mi që shtu në kokër shpijet. Alo, për shëndetje. Alo. Alo. Po, urdhoni, hini, hini. Urdhoni, urdhoni. Tani, ju jeni zyrë e qarive të halëve, apo e mendimeve të jetë një mendim? Po, varet si po, kush ndihet. Jo, ndëgjom, na duke dhenë mendimin ton, e qajm halën. E qajm halën, apo kupton? Ai çem hallin së bashku. Okej, okay, mezi presteve ora 2 që të bësh çfarë? Që të marr telefon, të dëgjoj radio duke gjenë. E po na bëj shefi shumë. Ky është halli ata kanë një ndonjë hall tjetër. Jo, halli im është nëna kemi ngelur në derë. Keni ngelur në derë? Po, jemi në kërkim të ndonjë nuse. Mhm. Mm-hmm. Si mund ta zgjidhë? A mi tregon specifikat pak? Thjesht të jetë nga Kosova. Të jetë nga Kosova, të jetë. Ndonjë qytet kështu i posaçëm i Kosovës? Çdo qytet. Nuk ka rancë kështu. Jo. Ski çka tjetër? Kaç të jetë nga Kosova? Vajza, sa vjeçar më faljeni? O 30. 30. Po ti çengëri, ti do kemi Po si kemet në derë, ngella në derë, tha me 30 vjetë. Hajt. E po ja, kurbeti në alërgoj. Po në cilin vend do dhe shmë kurbet? Në Angli. Në Angli, oh, në London, apo në i vend tjetër? jo, në periferi. Në periferi të Londrës? Qëndroni në ato banesat, apo kështu vërdal? Jo. Si kemi qef ato banesat. E, pa, të lutëm shumë. Ta, ka shkile, se duhet me ditë, këto vajzat që po të gjohën, duhet me ditë. Jo. Kështu kemi thjesht vetëm kush nga ndihmon për hallin që kemi, ka dhe shpërblim. Oh. Pushime, ndonjë palputc, ndonjë kostum ose ne po kur shkon dikush shkusi, kur bën shkusia zakonisht këpuc blehen. Po lutem. Jo, un për shembull preferoj të jap këpuc, kostum, një palpushime edhe 90.000 pound kesh. Preferon ke shumë? Jo, po kjo po thotë unë e qëtoj jap. Ngom, apaj lente një numër telefon. Se, të këshyri, më së këmë dhe që këta gjësat dojësat. Të që këta gjësat dojësat. Pa dhe njeri nuk i djetë kur, nuk i djetë fatit tjetës. Më falë, emrin që shë pate? Joy. A përshë, po që se dhe emrin e bukur me thirë. Joy, shkurt. Ta kona me thirë djallin. Mirë, Gjoj, do t'jemi në kërkim të një vajzës nga Kosova me shpresë që do t'a gjejmë sa më shpejt tash që edhe ti mos muftof. Ja, sa më shpejt tash më mirë dhe për ju. Po jo, pa dhe për neve, po të nërmaj. Gjoj, fa njëri shumë. Të përshëndetë, respekt, e ka lëshme. Respekt, qau.